Mbretëria e bashkuar registroj numërin më të matë të ditve të punës të humbura për shkak të grevave në vitin 2022 në më shumë se 30 vjetë, si pas të dhënave zyrtare, pasi kriza e kostës e jetesës bërë që punojnë si të kërkojnë me këmgullje rritje të pagave. Zyra për statistikat komptare ONS në Britani pohoj se rreth 2.5 milion dit pune u humbën për shkak të grevave dhe protestave vitin e kaluar, shifra më e larë që nga vitin 1989, kur u humbën 4.1 milion dit pune. Me inflacionin në nivelin më të lartë në 4 dekada, punëtorët në një sër sektorësh nga shoferët e trenave deri tek mësuesit dhe punonësit e kujdesit shëndetësor janë bërë pjesë e grevës gjatë muajve të fundit. Të dhënat e ONS treguan se 823 ditë humbën për shkak të grevës vetëm në dhjetor. Me stafin e forcave kufitare, rreth 100.000 infermjerë dhe mira punonjës të ambulancës që u largua nga vëndet e punës në prag ose gjatë periudës së kryshlindjes. Ndërsa disa mos marveshe më të vogla janë zidhur, ato më të profilit të lartë të regojnë pak shenja për mjërsimi. Dere në gjusë milioni mësues në punës civil dhe shofer treni braktisën vendet e punës në fillim të këti muaj në aksionin më të matë të greve së koordinuar për një dekad dhe shumë sindikata kanë planifikuar ditë të tjera greve. Qeveria Britanike dhe i Motanik ka refuzuar të ndryshoj pagat e sektorit publik dhe në vënd të kësaj është në proces për ashpërsimin e ligjeve për të bërë më të vështirë për ata që janë në sektorit kyç të bëhen pjesë e grevës. Si pasaj, rritet e pagave që kërkojnë janë të pa përbalueshme dhe rritet e pagave për të përbaluar inflacionin vetëm sa du të apërkejson të problemin aktual ekonomik në vend.